Johannes Hahn porosit nga Brukseli të gjendet kompromis për datën e zgjedhjeve. Parlamenti pret ta miratoj dorëheqjen e Gruevskit. Koalicioni i Vëmëroz vendos 24 prillin për zgjedhjet. Ahmeti për krizën politike, zgjidhet vetëm me zgjedhjet e prillit. FSHM me rezultate shqetësuese, mbi 134.000 veta probleme me zemrën. Kriza e refugjatëve, Slovenia parlamentron suspendimin e Schengenit. Gjakderdhja e re në Turqi, 5 të vdekur si pasojë dy shpërthimeve. Oxfam, 62 superpasanikët, më të pasur se gjysmë e popullatës së botës. Modelja shqiptare kurorzohet Miss, 27-vjeçarja Serena Buçaj nga Puka, Miss New Yorku. Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni magazinin informativ 21 Live News. Dorëheqja e kryeministrit Nikola Gruevski po shqyrtohet në një seans plenare në parlament. Kjo duhet t'i hapë rrugën formimit të qeverisë re teknike, të cilën pritet ta drejtoj Emil Dimitriev, aktualisht sekretari përgjithshëm i VMRO DPMNE-s. Ndërkohë dy partitë e pushtetit VMRO dhe BDI dorëzuan një shkresë kryetare të parlamentit Trajko Vlanovski, të cilit i kërkojnë shpërbërjen e parlamentit. Ky vendim sipas kërkesës së dy partive duhet të hyjë në fuqi nga data 24 shkurt. Ndërkohë për të mësuar më shumë për debatin e caktuar për dorëheqjen e Nikola Gruevskit, ne po lidhemi me telefon me gazetaren Blerim Ismaili, i cili ndodhet në parlament. Blerim, cili është qëndrimi i deputetëve në përgjithësi për dorëheqjen? Po ata në këto momente sapo konstatua dorëheqja e Nikola Gruevskit, ndërsa qeveria do të mbetet në fuqi derisa të bëhet zgjedhjet për përbërja e re. Kryeministri në largim dhe Nikola Gruevski nuk ishte i pranishëm për të gjatë konstatimet të dorëheqjes së tij. VMRO DPMNE-ja po ashtu vlen të theksohet se kërkoi që në seancë në rend të ditës të jetë edhe vendimi për shpërbërjen e kuvendit dhe të hapet rruga për zgjedhjet e 24 prillit, ndërsa Bashkimi Demokratik për Integrim tha se kjo parti bën politikë konsistente dhe se për krah vendimi të votohet për shpërbërjen e kuvendit. Tash për tash, aq kemi atan, për momentin po debatohet rreth shpërbërjes të kuvendit. Atan? Mirë, Blerim, faleminderit për këto informacione. Ndërkohë, shikues të nderuar, ne vazhdojmë me informacionet e tjera. 22 partnerët politik të koalicionit për një Maqedoni më të mirë, të dhëhequr nga VMRO DPMNE-ja, sot një zëri vendosën që të shkohet në zgjedhjet e caktuara për më 24 prill. Lideri i VMRO DPMNE-s dhe një herazi kryeministër në largim Nikola Gruevski tha se në këtë mënyrë koalicioni i qeverisës ka dëshmuar se është i gatshëm të jap fund krizës politike në interes të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. VMRO DPMNE-ja dhe koalicioni për një Maqedoni më të mirë sot hoqën dorë nga të gjitha vërejtjet në lidhje me metodologjinë e pastrimit të listës zgjedhore të propozuar nga Komisioni Shtetror Zgjedhor. Ky institucion ka kapacitet dhe kohë ta bëjë këtë, deklaroi sot lideri i VMRO DPMNE Nikola Gruevski pas takimit me partnerët e koalicionit. Sot të nderuar qytetar, me krenari mund që njoftoj se vendi ynë në mënyrë të vendosur mori vendim të jap fund krizës politike dhe me guxim të ecim drejt së ardhmes. Kjo nis me zgjedhjet e 24 prillit. Qëndrimi fort pas zgjedhjeve, e cila u arrit nga ana e të gjithë partive në Perzhin, është reafirmimi besimit tonë në demokracinë. Gruevski, i cili nuk u prononcua për mediat, përsëriti se Komisioni Shtetror Zgjedhor dhe Ministria e Punëve të Brendshme, të cilat siç tha, janë në duart e LSDM-s, kanë kapacitet për të garantuar zgjedhje të drejta dhe demokratike. Në emër të partnerëve të koalicionit, foli edhe lideri i partisë Grom Stefçi Jakimovski, i cili u bëri thirrje institucioneve dhe qytetarëve që më 24 prill të jenë në krye të detyrës për të pasur zgjedhje të drejta, të qeta dhe demokratike. Ivan Stojlkovic nga Partia Demokratike e Serbëve në Maqedoni deklaroi se koalicioni për një Maqedoni më të mirë, një zëri mori vendim për pjesëmarrje në zgjedhjet e prillit. Të jepet fund të ashtu quajtë ritualizëm në pushtet.
që në pajtim me marrëveshjen e Perzhinës, ndonjëherë çon në ngulfatjen ose thon kushtimisht në funksionimin e dobët të institucioneve. Ne në mënyrë unanime morëm vendim që të shkohet në zgjedhje. Arsyeja kryesore për vendimin që të shtohet në zgjedhje është eskalimi i mundshëm i gjendjes ekonomike dhe të sigurisë në vend, deklaroi Kenan Hasipi nga Partia Demokratike e Turqëve. Mendoj se pas zgjedhjeve, qeveria e re do të mund të zbatojë ato që e ka planifikuar, e ato janë përcaktime strategjike, antarësimet në NATO dhe nisja e bisedimeve për integrimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Sipas kodit zgjedhor, në këto zgjedhje do të votohet njëjtësi deri tani, sipas modelit proporcional në 6 njësi zgjedhore dhe nga 20 deputet. Risi është ajo që diaspora do të votojë në vetëm një njësi zgjedhore, e cila do të jepte 3 deputet me numër të njëjtë votash si në njësitë tjera në Maqedoni. Edhe kryetari i BDI-s Ali Ahmeti tha se data 24 prill është zgjidhja e vetme që jep fund krizës politike. BDI dhe VMRO DPMN sot janë në shprehur qartë se zgjedhjet do të mbahen më 24 prill. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti e tha prerazi se zgjedhjet do të mbahen më 24 prill dhe sipas tij zgjedhja e vetme e krizës politike është organizimi i zgjedhjeve të parakoshme në këtë datë, ashtu siç është paraparë edhe me marrëveshjen e Perzhinës. E vetmja zgjidhje që jep fund krizës është organizimi i zgjedhjeve të parakoshme dhe këto zgjedhje do mbahen me 24 prill të 2016-s. Kryetari i BDI-s u bëri thirrje të gjithë subjekteve politike që të respektojnë marrëveshjen për zgjedhjet e 24 prillit. Ai nuk la pa përmendur partinë më të madhe opozitare në vend, LSDM-n, duke thënë se ajo nuk duhet të përjashtojë veten nga procesi i respektimit të marrëveshjes së Perzhinës. Akoma mendojmë që ka hapësirë, ka vend që të gjithë ata që mendojnë që nuk është datë e qelluar të reflektojnë dhe të respektojnë marrëveshjen e arritur dhe të dakorduar mes katër partive politike dhe komunitetit ndërkombëtar. Nuk duhet të ta përjashtoj veten opozita maqedone, por duhet të jetë pjesë e procesit, pjesë e dakordimit dhe të respektimit marrëveshjeve të arritur. Ai mohoi se ka pasur ndonjë takim të liderëve të katër partive për një tentim të ri për përcaktimin e datës së zgjedhjeve. Kryetari i BDI-s këtë koment i bëri sot pas një takimit me ambasadën e Kosovës në Shkup, ku ka biseduar për zhvillimet aktuale në vend. Ndërkohë, edhe Komiteti Ekzekutiv i VMRO-DPMNE-s qëndron pas propozimit që zgjedhjet të mbahen me 24 prill. Sipas kësaj partie, KSZ ka kompetenca ligjore, kapacitet dhe përkraje të plot nga institucionet shtetërore për të pastruar listën zgjedhore dhe përplotësimin e kushteve të tjera për zbatimin e zgjedhjeve fair dhe demokratike. Por edhe funksionarë të lartë të dy partive VMRO-DPMNE dhe BDI sot përmes rrjeteve sociale kanë theksuar se vendi shkon në zgjedhje më 24 prill dhe se nuk ka shtyrje të datës. Bashkimi Demokratik për Integrim sot përmes një komunikate për informim njofton që e ka pranuar metodologjinë e propozuar dhe të përgatitur nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve për pastrimin e regjistrit zgjedhor. BDI thot se ndërmerr këtë hap në funksion të tejkalimit të gjitha pengesave të mundshme për mbarvajtjen e procesit zgjedhor dhe fton të gjithë palët që të japin kontributin e tyre për të përmbyllur këtë proces kaq të rëndësishëm për vendin e BDI-s. BDI ka njoftuar edhe Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve për këtë vendim dhe shpreson që të gjitha palët do të marrin në konsiderat interesat e shtetit përpara interesave partiake. Komisioneri për zgjerim dhe politika fqinësore të BE-s, Johannes Han, duke folur nga Brukseli, u bëri thirrje protagonistëve kryesor politik në Shkup që të arrinë një kompromis lidhur me datën e zgjedhjeve. Ai tha se në Shkup kanë ngritur nevojën për një nivel të lartë të përgatitjes së zgjedhjeve në mënyrë që ato të jenë të ndershme, transparente dhe sipas standardeve ndërkombëtare. Komisioneri për zgjerim të BE-s Johannes Han u bëri thirrjen nga Brukseli partive në Maqedoni që të gjejnë një datë që do të jepte fund mosmarrëveshjeve rreth zgjedhjeve.
Ai pranoi se në bisedimet e shkupit është biseduar mbi datën e zgjedhjeve dhe mundësinë e shtyrjes së saj. Unë thash se duhen zgjedhje të cilat do të kishin një nivel të lartë të përgatitjes dhe të jenë të ndershme, transparente dhe sipas standardeve ndërkombëtare, tha komisioneri. Ai shtoi se ka bërë gjithçka për të siguruar vëzhgimin e nevojshëm të procesit, siç është ODIHR, prej nga do të vijnë 24 vëzhgues për qëndrim me një afat më të gjatë. Ai përkujtoi se në Turqi janë dërguar 30 vëzhgues para rendës dhe 3400 të tjerë në ditën e zgjedhjeve. Ai theksoi nevojën e kthimit të besimit në mënyrë që të bëhet kalimi në hapin e ardhshëm, që të binden vendet e antare të BE-s për miratimin e negociatave për antarësim. Sa më parë që të bëjnë reformat, aq më mirë për vendin që të përgatitet për perspektivën evropiane dhe euroatlantike. Pra, është në duart e njerëzve me përgjegjësi që të kujdesen për vendin, sepse populli e meriton këtë. Në lidhje me komendet e së premtes në Shkup për sigurinë e Maqedonisë përkitazi me krizën e refugjatëve, zyrtari evropian përsëriti mundësinë e ballafaqimit me situatën e ngjashme me atë të vitit të kaluar, ndërsa tha se edhe gjendja ekonomike dhe ajo e papunësisë paraqesin çështje që kërkojnë vëmendje e qeverisë, por edhe të opozitës. Prandaj komisioneri Han tha se u ka kërkuar drejtuesve politik që të pajtohet mbi një datë për të përqendruar më shumë në sfidat që e presin vendin. Në lidhje me bisedimet për ligjin e medias, ai u shpreh. Ajo që është me rëndësi për këtë vend, dhe jo vetëm për të, por për shumë vende të Ballkanit perëndimor, është se duhet të largohemi nga kjo qasje bardhezi. Në demokraci duhen kompromise, dhe kompromiset nuk janë diçka e keqe. Gjithmonë dikush fiton diçka dhe jep diçka. Është në interes të gjithëve për të qenë më të fortë më pastaj. Kjo gjë duhet mësuar nga elita politike dhe sipas komisionerit, nëse vazhdohet kështu, nuk mund të arrihet përparim, por duhet kuptuar se bëhet fjalë për bashkëpunim dhe përgjegje të zgjidhjes së pranueshme për të dyja palët, thot ai. Kjo është natyra e demokracisë për të gjetur kompromis. Johannes Hahn i bëri komentet për median para takimit të ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian në Bruksel. Në klubin e deputetëve ishte caktuar takimi i grupeve të punës për të marrë vesh se a do të shkohet më 24 prill në zgjedhje apo jo, por partitë VMRO, DPMN dhe BDI nuk ishin të pranishëm në takim. Ndërmjetësi Peter Van Hoyt theksoi se akoma nuk ka marrëveshje mes partive politike. Në pyetjen e gazetarëve se çdo të ndodhë, po që se LSDM-ja vendos të mos shkojë në zgjedhje, diplomati belg Van Hoyt tha se akoma është shumë herët për këtë gjë dhe se duhet të presim të shohim se çdo të ndodhë dhe nëse mbahen zgjedhjet, ato duhet të jenë në pajtim me standardet më të larta ndërkombëtare dhe evropiane. Sofia Kupi konsideron se nëse të gjitha partitë politike pajtohen për metodologjinë e propozuar të KSZ-s, lista zgjedhore mund të pastrohet deri në fund të muajit mars. Kryetari Çiçakovski nuk ishte i kapshëm për publikun të përgjigjet se a qëndron dhe më tutje në atë se a mundet të arrihet që zgjedhjet të përgatiten deri në prill. Me metodologjinë për pastrimin e listës zgjedhore parashihet kryqëzimi të dhënave në bazat të dhënave që ne i marrim nga MPB-ja me bazat e tjera të dhënave, siç janë qytetarët e cilët i kemi në fondin e sigurimit shëndetësor, në agjencionin për punësim, si dhe në institucione tjera, informon Supija Kupi nga KSZ-ja. Atje ku do të kemi në dyshim, do të dalim në teren dhe me procedura do të rishikojmë personat e kontestueshëm. Metodologjinë për zgjedhjet e KSZ-s e dorëzoi te 4 partitë politike, për të cilën të njëjtët duhet të pajtohen. Deri tani vërejtje kanë dhënë BDI-ja dhe LSDM-ja, thot Jakupi, dhe shton se nëse ka pajtueshmëri me kohë nga të gjitha partitë, operacioni duhet të përfundojë në mars. Përmbyllja e regjistrit zgjedhor bëhet deri në fund të marsit, dhe deri atëherë ne kemi kohë që zbashku me institucionet tjera relevante, të cilat duhet të bashkëpunuar, dhe përfaqësuesit e partive politike që me mbas të metodologjisë parashifën që të jenë të kyçur në zbashku me Komisionin Shtetëror Zgjedhor, që të bëjmë këtë operacion dhe ky dokument që të jetë kredibil para qytetarëve dhe të mundet të jenë të pranueshme nga partitë politike që të organizojmë zgjedhje, të themi, fair dhe demokratike.
Në deklaratë telefonike, Aleksandr Novakovski, ish-kryetari i KSZ-s, thotë se KSZ-ja duhet të jetë e bashkuar dhe qartë të tregojë se në çfarë gjendje është lista zgjedhore, për shkak se ajo është kompetente e vetme e cila e garanton liçmërinë e zgjedhjeve. Novakovski thonë se në këtë momente ajo duhet të del me qendrim të përbashkët dhe ta informojë opinionin. Disa herë kam thënë se secili që do të lajmërohet për të bërë antar i KSZ-s duhet ta di saktësisht se çka e pret. Ja, tani ka ardhur momenti. Mund të ketë mendime të ndryshme, por nuk mund të del me qendrime të ndryshme në këtë gjendje politike serioze, kur e gjithë bashkësia ndërkombëtare është e shqetësuar për daljen me deklarata të ndryshme. Përveç atyre, askush nuk mund të di se në çfarë gjendje është lista dhe do të arrihet që të pastrohet. Pas deklaratës së djeshme të kryetarit të KSZ-s Aleksandr Çiçakovski, sot ishte i pakapshëm për opinion edhe për te tentativeve tona për të kërkuar qëndrim se a është edhe më tutje në qëndrimin se zgjedhjet më 24 prill nuk mund të përgatiten. Lideri i partisë Opcionin Qytetar për Maqedoninë, Stefçi Jakimovski, sot para Komisionit Qytetror Zgjedhor i bëri thirrje këtij komisioni që të përvishet punëve dhe të mos qëndrohet në dorë të zgjatur të partive. Ai tha se KSZ është një nga institucionet më të rëndësishme për nxjerrjen e vendit nga kriza politike dhe që duhet të punojë në interes të shtetit dhe qytetarëve. Dëshirojmë të pyesim publikisht se çfarë janë duke bërë dhe cila është arsyeja pse nuk janë duke bërë punën e tyre dhe a mund të përgjigjen qytetarëve se çfarë në të vërtetë kanë bërë këto 4 vite. Mendimi im është se për 4 vite mund të pastrojë edhe lista e Kinës e jo me Republikës së Maqedonisë. Vall, edhe kësaj herë do të shërben me truçet e njëjta. Kryetari i KSZ-s do të jep dorëheqjen me arsyetime se nuk janë të gatshëm dhe kështu do të kemi dualizëm në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. I kima me dvojstvo po dërshënë të izbërna komisia. Ambasadori i Kosovës në Shkup, Ilber Hysa, sot takoj krerët e tre partive më të mëdha politike, kryetarin e BDI-s Ali Ahmeti, kryetarin e PDSH-s Mendu Thaçi dhe kryetarin e LSDM-s Zoran Zaev. Ambasadori Hysa theksoj se qëllimi i takimeve ishte informimi më i sakt rreth zhvillimit të fundit në Maqedoni. A i tha se nga LSDM-ja opozitare, i është thënë se nuk do të marrin pjesë në zgjedhjet e 24 prillit pa plotësimin e dy kushteve që janë pastrimi i listës zgjedhore dhe rregullimi i çështjes së mediave. Sot kam qenë në takim pothuaj me gjithë subjektet, kam dashur që të informohem nga dora parë rreth situatës më të re në vetë. Zoti Zaev na informoi për arsyet pse ata konsiderojnë që nuk do të marrin pjesë në zgjedhjet e paralajmëruara me datën 24, sipas tyre nuk janë të plotësuara dy kushtet që kanë bënë me pastrimin e listën zgjedhore dhe me çështjen e rregullimit të mediave. Dhe tani për tani ata do të... Ndërkohë, ministri i punëve të jashtme të Greqisë Nikos Kocias u takua sot në Bruksel me shefin e diplomacisë së Maqedonisë Nikola Popovski. Siç njofton Ministria e Jashtme greke, të dy ministrat diskutuan për zhvillimet më të reja lidhur me refugjatët dhe emigrantët, për ngjarjet e fundit në Maqedoni, si dhe për procesin e zgjedhjes së çështjes së emrit. Takimi u mbajt në Bruksel në marginat e Këshillit për punë të jashtme të Bashkimit Evropian. E pas kronikës të djeshme të televizionet 21 për mos respektimin e ndarjes proporcionale të bursave për student nga Ministria e Arsimit, sot reagoi Lëvizja Besa. Në reagimin e saj, theksohet përfitimi i vetëm i 264 bursave nga studentët shqiptar, nga mbi 2700 bursa tregon si thuhet Ministria e Arsimit me ministër shqiptar nuk e ka dertin për arsimin e Shqip dhe studentët shqiptar. Besa nënvizon se interesi i ministrit aktual Abdulaqim Ademi nuk është arsimi Shqip, por pushtetit dhe privilegjet që ja mundson ai. Lëvizja Besa i fton studentët shqiptar që të mos rrin indiferenda i këtyre vendimeve siç thuhet antishqiptare, ndërsa me këtë rast kjo parti thekson se do të mbrojë edhe avansoj arsimin shqip, duke qenë një nga prioritetet kryesore. Qytetarët e lagjes Karposh 4, me anë të një letre dërguar kryetarit të komunës Karposhit, kërkojnë bllokimin e realizimit të planit urbanistik në territorin e tyre. Sipas kësaj nisme qytetare, duhet të ndërpritet dëmtimi i hapësirave të gjelbruara në territorin e kësaj komune.
Pas reagimit të komunës së Karposhit se gjelbrimi në këtë territor nuk do të preket. Qytetarët të kësaj ane të Shkupit me anë të letrës kundërshtojnë realizimin e planit urbanistik. Sipas nismës jo formale qytetare ne jemi Karposh 4. Nëse ky ligj votohet, atëherë ndikimet e saj do të jenë shumë të mëdha. Ndikimi do të jetë tepër i madh. Karposh 4-shi do të shkatërrohet si lagje. Jan planifikuar më shumë objekte, ndërtimi i objekteve të reja. Ato objekte kanë nevojë për parkingje dhe infrastrukturë të re. Deklarata e kryetarit se asnjë metër e drunjme nuk do të prekët është e vërtetë, sepse atë do ta bëjnë investitorët, do të paraqiten njerëz të cilët do t'i bëjnë shtypje. Ata do të kenë nevojë për hapësirë të re dhe me këtë do të dënohen parqet. Komuna e Karposhit nëpërmjet sektorit për urbanizëm për televizionin 21 sqarojnë se parqet nuk do të preken dhe se gjithçka është votuar në suazat e ligjeve të Republikës së Maqedonisë. Si të parametri? Të gjitha parametrat në planin urbanistik janë në planin e detajuar. Nuk janë të prekura sipërfaqet e gjelbrimit, ja ku e keni kopshtin e fëmijëve, ja ku e keni çerdhën. Për shkak se qytetarët ankohen për vendin e parkingjeve, pak i kemi zgjeruar zonën e parkingjeve. Kopshtet e fëmijëve mbeten. Mes tjerash, nisma jo formale ne jemi Karposh 4, thanë se kërkesa atyre është bazuar edhe në studimin e fizibilitetit të USAID-it, i cili si pas tyre qartë nërmvizon problemet e planit të propozuar urbanistik si dhe ndikimin e saj në jetën e qytetarëve të kësaj komune. Në Maqedoni problemet më të theksuara shëndetësore janë me diabetin dhe më pas zvijojnë sëmundjet e zemrës dhe veshkave. Për këtë sot ka informuar Fondi Shëndetësor duke apeluar që qytetarët të nënshtrohen kontrolleve tek mjekët am me qëllim të zbulimit të hershëm të sëmundjeve. Mbi 134.000 qytetarë kanë probleme me zemrën dhe janë në rrezik të lartë. Me që rast 10% prej tyre mund të kenë pasojat fatale gjatë 10 viteve të ardhshme. Po ashtu nga sëmundjet më të diagnostifikuara është diabeti, ku janë evidentuar mbi 579.000 persona, prej të cilëve mbi 3.000 janë me rrezik të lartë. Me numër më të vogël janë diagnostifikuar pacientët me sëmundje të veshkëve, me që rast 2600 pacient janë diagnostifikuar me probleme me veshkat dhe se problemet e tyre do të shtohen gjatë 10 vite të ardhshme. Ndërsa 1300 prej tyre do të përfundojnë në dializ. Këtë të dhëna sot i publikoi drejtori i fundit për sigurim shëndetësor Orhan Ramadani. Me rastin e publikimit të rezultateve nga kontrollet preventive për ndërmarrjen e masave parandaluese për zbulimin e hershëm të sëmundjeve kardiovaskulare, sëmundjet e veshkave dhe diabetit. Këto kontrole janë kryer gjatë viteve 2014-2015 nga mjekët am. Për këtë aktivitet çdo mjek am nga fondi do të fitojë 20% në muaj të kapitacionit. Në periudën 2014-2015 janë realizuar kontrole parandalimi për të siguruarit që përkasin grup moshës 14-64, target grupa ka qenë 1.300.000 të siguruar, për të cilve janë realizuar 655.000, respektivisht 52%. Si pas ti, me këtë projekt kemi një pasqyrë për të parandaluar për hapjen e këtyre sëmundjeve. Sashu Stefanovski, drejtori tjetër i Fondit për Sigurim Shëndetësor, paralajmëroi se nga 1 shtatori do të fillojnë kontrollet preventive edhe në pediatri me qëllim zbulimin e hershëm të deformitetit të boshit kurrizor. Kujdesi për shëndetin e fëmijëve fillon që nga mosha e hershme dhe për këtë mjekët pediatrët duhet të realizojnë aktivitetet preventive për zbulimin e hershëm të sëmundjeve apo problemet shëndetësore. Kontrollet preventive për zbulimin e hershëm të pamurit, të folurit dhe dëgjim të fëmijët bëhet tek mosha 3 deri në 6 vjet, si dhe zbulim të hershëm të deformimit të boshtit korizor prej 6 deri në 14 vjet. Mjekët am dhe pediatrët kanë për detyrë që gjatë 2 viteve të ardhshme, në përputhje me dinamikën të thërrasin për kontroll të gjithë pacientët e siguruar. Fondi Shëndetësor i bën thirrje qytetarëve që të përgjigjen këtyre kontrolleve tek mjekët am. Prodhuesit vendor të grurit dhe mielit kërkojnë mbrojtjen e tyre nga importi masiv, që po rrezikon prodhimet e tyre dhe plasimin në treg. Përveç kësaj ode ekonomike, në Maqedoni thotë se problem tjetër janë edhe çmimet jo konkurruese dhe cilësia e dobët e mielit të importuar. Oda ekonomike e Maqedonisë ka kërkuar mbrojtje të prodhuesve të grurit dhe të mielit. Problemi është me çmimet jo konkurruese dhe importi grurit. Kjo u theksua sot nga përfaqësuesi i Odës ekonomike Vasko Ristovski,
i cili shpalosi sfidat për vitin 2016 në këtë sferë. Si pas ti, reziku më i madh për prodhuesit vendor të mjellit vjen nga çmimet jo konkuruese, për shkak të shkallës së lartë të importit, e kjo për odën ekonomike i krijon probleme prodhuesve vendor, të cilët duke u përballur me mungesë të përfitimeve, detyrojnë të shkurtojnë vendet e punës. Vendi konkurues më i madh është Serbia, e cila eksporton grur në Maqedoni me çmim të njëjtë sikur ai vendor. Ristovski tha se është e nevojshme të merren masa urgjente me qëllim të mbrojtjes së industrisë vendore të miellit, që sipas tij është para një kolapsi total, ndërsa disa kompani si Shtai paralajmërojnë edhe mundësinë e mbylljes. Grupi mullgjimve kërkojnë subvencione prej 2 denare gjys për kilogram të grurit të të korave të fundit, që ka të bëj me diferencen midis çmimit të grurit vendor dhe çmimit të grurit të importuar. A i shprehu kritika se institucionet përgjegjëse nuk i nënshtrojnë analizave të duhura në laboratorët e akredituar, andaj në të shumtën e rasteve mielli importuar nuk është cilësor. Si pas odës ekonomike të Maqedonisë, gjatë 4 viteve të fundit ka pasur rritje të importit të mjellit për 30% në nivel vjetor. Në çdo cep të kryeqytetit mund të shihen qenë ndacak, të cilët paraqesin shqetësim për një pjesë të qytetarëve. Një numër i tyre nuk janë të konstatuar e as të markuar që paraqet rrezik për barkjen e sëmundjeve. Nga organizata qeveritare për mbrojtjen e kafshëve thonë se duhet më njëherë të bëhet regjistrimi i qenëve në mënyrë elektronike dhe të ngrihet vetëdia e qytetarëve që mos t'i braktisin qenë nga shtëpitë e tyre. Pranija e madhe e qenve e ndacak shqetson qytetarët e Shkupit. Ata janë të rrezikuar nga kafshimi, prej nga si pasoj mund të bartet edhe ndonjë sëmundje, pasi që një pjesë e tyre nuk është e vaksinuar. Qytetarët janë të shqetësuar për sigurinë e fëmijëve të tyre, e veçanërisht gjatë natës ku edhe këta qenë sulmojnë njerëzit. Një rast ndodhi para disa ditëve në parkun, qenë të sulmuar një plak nuk mundej të shpëtoj. Kushte qenë shëtisnin, dikush nëse tenton të heqë mund edhe të dënohet. Të gjithë themi se duhet të ruajmë, për askush nuk kujdeset për to, e si të jetojnë ata. Mendoj se shteti duhet të ndërmerë diçka pasi që ka shumë qenë. Në visin e prem nuk usë. Për gra, për aty njeri duhet mu rujten, a i të kaos dë një atë asy. Është e frikshme për fëmijët dhe për gratë. Ato gratë të cilat janë shtatzëna mund të humbin edhe fëmijën për frikës. Radmila Pishova nga organizata jo qeveritare Anima Mundi thot se të gjithë qenë ndacak duhet të regjistrohen në mënyrë elektronike, që të dihet numri i tyre i sakt, si pasaj me qenë bëhet ekonomia e zes dhe se një numër i madh i tyre vritan. Metodat e në masovno. Metoda e sterilizimit dhe kastrimit masovik përgjithësia më e madhe e qytetarëve, regjistrimi i qenëve. Nëse nuk bëhen këto, asnjëherë nuk do të kemi rezultat dhe do të sillemi në rreth. Institucionet i kanë fajet pasi që ato e thyen ligjin për të drejtat e kafshëve. Ata i marrin, i kastrojnë, pastaj i kthejnë prapë në rrugë. Duhet të jenë të regjistruar në mënyrë elektronike se sa qenë ndacak ka dhe sa prej tyre vdesin. Përgjithësia e strehimit të qenëve ndacak në qytetin e Shkupit është strehimoria vardarishte, që është nën kompetencat e higjienës komunale. Prej aty askush nuk ishte në gjendje të prononcohet në lidhje me këtë çështje. Nga ana tjetër, numri jo formal i qenëve ndacak sipas organizatës jo qeveritare vetëm në qytetin e Shkupit është mbi 3000. Ndërkohë kemi lajmin e fundit që na sjell nga Kuvendi gazetari ynë Blerim Ismaili. Kryeparlamentari Trajko Veljanovski njoftoi presidentin e vendit Gjorgj Ivanov se është konstatuar dorëheqja e Nikola Gruevskit dhe se atij dhe kabinetit qeveritar i pushon mandati. Mësohet se presidenti Ivanov sonte edhe zyrtarisht t'ia dorëzoi mandatin mandatarit të propozuar Emil Dimitriev. Ahmeti për krizën politike, zgjidhet vetëm me zgjedhjet e prillit. FSHM me rezultate shqetësuese, mbi 134.000 veta probleme me zemrën.
Ndoqët magazinën informative 21 Live News, pas pak në emisionën 10 minuta, do të mund të ndiqni intervistën me profesorin universitar Dragi Rashkovski. Na ndiqni!